Unë e ty kështu më nuk muj me duru. Pse? Qysh pse? Krejt më ka kallzu Limoni me kënë po takohesh ti për çdo ditë. Jo të ka kallzu portokalli. Bën hajgare ti bën. A di çka? Unë s'un duroj më kështu. Ti veç çohesh e zhdryp që tash ti që të qe. Nuk dal. Del, del. Nuk dal. Çu dil jashtë. Nuk dal. Tash e sheh ti, a zhdryp, a nuk zhdryp i kjerë. Nuk dal. E që tash e sheh a del, a s'del. Që tash e sheh ti a del, a s'del. Çu dil jashtë. Çu dil jashtë. Çu dil jashtë. Nuk dal. Çu dil jashtë. Çu dil jashtë. Ku më shpa pisi? O, djallë, a muj me të vet diçka? Po, lirisht. A ka naj katun, a mos është shehri këtu ngat? Jo shehri s'ë ngat, veç një katun. A ne, qysh muj me shku në ato nane? Po, more që të kallzoj une? Ec drejt, e drejt, e drejt, sot është e marta, apo? Po e martë është. Ec vazhdon haloti drejt, e drejt, e drejt, a ke e martë? Po, bre, e martë është, e martë. E, tamam, kur të bëhet e premte, kthehesh në djathtë. Eu, nonën e djathtë aty e mos meqin kejt kabilja bineq pa të bo. Po muti që të kje, bre. Mut ve gjeografia që shtu ta qetë. Po ec, bre, ec, ec. U da morë. Ec, ec. Ec, ec. Sillu, sillu, botë e vjetër, o ty t'ka beku Perëndia, o Zoti është një zvahet tjetër, e beson gjithë njerëzia. Oj, nona, hello. Mirë, djallë, mirë, djallë, mirë. Është një... Po, po, A, po, a je, si je? i mirë. E, va me të vetë për diçka? Po vetëm djallë jam, çka dush? Po vetë djali jam se të ditën në me të e sjell qatë rrët. E vallojnë torë, që aty me ta rros një mas qofe, të kallxeja në djaj sjeli rrota, as nuk sjeli. O, dek dhuna, rreth policia e Kosovës, e rreth i pëhnja që e kam, e se e thirri me i herë. Apo thu që u dek Kanuni Lek Dukagjinit, a? U dek. A, valloj, në paska hongër dreq. Po djali jam vetëm, çka dush? Lloj, bob, më ti kom dosh me të vetë, jam kurioz me dit, qysh fluturon aeroplani? Që magari, që magari që fluturon aeroplani? Pa aeroplani fluturon... Ja type në dia sënë. Se të no? Ja, E me të vetë diçka tjetër, ta. hajde. Anija, qysh bren mi ujë, të na jo anije, zbuguldiset. O, djali jam qka për vetë. Po në me to që 20 vjetë ndeti im kone kë kërnëtë se kam sue për diçka është anija. Që nuk din për anije? Po i pasha zotin, me bom jam sy që tash ti dal maton llapit. Po qysh di? Kësh? Për edhe lohi delti ma të lopit, në ta marrëf qeveria një urë. Që janë një qeveria, që kjo qeveria, typen ta ka maru as një urë. Sa për që qeveri që e patëm, pas në bemet këne llapit të njetën. Allah hile, bob, ma bo halal, se po ti bëj të pyetje, nështë as po të mërzitesh, ama. Jo, jo, djali jam, po çfarë, çfarë mërziti, duhet me pyetje, se ma pa pyet, nuk mësën kur gjë, qështu të pyet, të pyet, mësën. O, djali jem, në me që përgjegjet bob stan, pas ke me me tabula ros. E vallahi, nërsa aty e me ta ros. O, si e ka një të rosmit kërti, bre. Hello, bob, qysh je? Qa ki e djali jem, qa je nervoz këtu? Qa ke prish qerën këtu? Ka hup dhia, bab. Qysh be gjithë këtë djalë t'ka hup dhia? Qa dhi e kem para shpirti dhe qa to ke hup? Qysh be veç atë dhi e keni, këtë pasuni qysh e keni bo? Kejt pe qasoj dhi e kina bo këtu. Qa me bo tash, më hupi. Ti 99 copa mi pos, tana i hup. Asnjë s'e bjen te shpia. Ec, pa mat, pa dhi, mos shko te shpia. Ani bre se e gjoj, masi ka ki met në qatë dhi e gjoj, hajt. E gjon, e gjon, s'ki qare se gajtan tregji. Pi, ku me lyp tash dhin këtë shi? Ua djali jem, o hamar kryve madhe, ua i ka hup, o hamar dhija në male. Ua djali jem, o hamar veshtolla poqe, ua i ka hup dhija në kallamoqe. Ua djali jem, unë pati ligjane, ua korra i dhinë, ua hamar nuk e gjone. A korra i dhinë, a hamar nuk e gjone, o pa ja thy, unë e grusht një dhame. Oj gru, jena met pa dhi. Po ane ti njeri shkon në vajtore, s'one nevojën se kam. Aj, në unë e kam për nëjën e me i shpi budall. Dhi, dhi, kulumri, veç mos gjetsa, ko me tomlin me ta pi. Hej, bre, qfar bobe rranca. Pes vllazni s'nolën të punu kurr, ai më rrejke mu, më thojke pini dhi e këtë pasuni. Pi, veç kqyre ti qfar rrejke. Më zemër se u trema pak. Alla i le më të vetë, se le takimin që të ngërmbi se bash në mal. Zemër po, fillimi i dashnisë ja fillon në mal. Masanej na pi mali dalim në ora pi orave shkojna në shtrat. Po mire pas ke menu. Po mire, ko menu që se ko menu, se ti të kam yll, yll, yll polar, kam atë na yll që rrin qaty nga tonë. Që, ha, gjinja me thamën, unë të lypë dhi këtë. Po apet s'po të besoj diqysh, ti po më rren. Ti s'po të besoj, nuk të rrej unë ty kur të kom rrezet honës, të kom rrezet dillit, të kom, të kom portokall të kom, të kom sallon të kom. E çfarë sallome? Pulës atë biqit. Pulës, pulës, e si pulë të kom, të kom pulë të kom. Ti që si zot një herë? Qërë më sy, hapi sy të vërë, në sy të tu, krejt, krejt botën e sha. Po këshyrë be pa hire më se ke po dhe një dhi tamë më ka hup. Dhinë tonë në sy dashurës tema, po? Po thash më. Manale romantikën gjysë. Bre, dhija! Kjo bre majmën? Manali romantikën gjysë. Sa kesh të të push, zemër? Hajde. Po i pas ka losh po të shme zhdi. Hajde se që shtë. Mirë dita, këshi. Po, urdhnoni zonjë? Unë jam kjo këshi, kja këto veç a i kena blej që shpinë e re, e thash, deshtë me qitë ka një kafe, po do sheqer bre, thash mos ki. Po, Se dan qytet, ta bleje ta këtaj. Po, pa problem, zonjë. Unë jam uh, profesor i Zeti, jetoj këtu bashkë me bashkëshortën time, ka vite. Tani ua sjell sheqerin. Faleminderit shumë. Grua, të lutem! Urdhëroni zonjë. Shumë faleminderit. Ta të thaj tani. S'ka problem. Faleminderit shumë. Ju Hajde bafni. tom. Mirë pafshim. Po më jam marrë boll, po hajde se kojshi s'kom qa të bëj. Urdhnoni kojshike. Kojshi ça bone, a je mirë? Mirë. Kojshi, se tash koha e drekës, jo çaji, a mos ki pak çaj, e se dal n'qytet e blej, e tani ta kthej. Aha, po tash ua sjell edhe çaj. Faleminderit shumë. Ta kthej, kojshi, se dal n'qytet e blej kom me ta kthy. S'ka problem, urdhno. Shumë faleminderit, kojshi. Ju lutem. Hajde, to. Mirupafshim. Urdhnoni kojshike. Kojshi ça bone, a je mirë? Mirë. Që tash koha e darkës e, po ta me bo me zi do mish dhe qështu do bukë. Tash mos pak vaj t'ka qëllu bre. A ende nuk ju rastisi të dilni në qytet, apo jo? Jo bre, hala. Po, në rregull. S'ka problem. Ua sjell edhe vajin tani. Faleminderit shumë. Besoj është e mjaftueshme. Taman është, ta kthej, se dal n'qytet. Faleminderit shumë. Mos ma kthe fare, në rregull është. Faleminderit shumë. Hajti burri jem mos ta nis, se qëtash ta bi dikën unë, nuk la të natën vetë. Kojshi, qysh je? Mirë, urdhnoni kojshike. Më falë se nashta u bona pak bajat, po më thirri nona ish tepër smut, e qëtash kom me dalë në qytet, t'i blej krejt qato sene që t'i kom marrë veç edhe një kërkesë, thash grun tane bre, a muna me marrë sot m'ja çu atij çanit tem te shpia, veç tutet natën vetë me flejt. Zonjë, më falni, metafora, po? Jo, me çfarë metaforë, unë e qëto vjet e kom burrë, kurrë s'um ka furë. Veç tutet be me flajt natën vetë. Dëgjoni, zonjë, unë kam 25 vjet që jam profesor. Më ka rastisur me njerëz të ndryshëm, po njeri të tillë, sikur ty, nuk pas kam parë asnjëherë. Të ma kërkosh të dashurën time, zhduku, zhduku dhe mos eje kurrë ma! Edhe profesor, edhe i prapambetur. Kurgjë s'i bana more veç grun ja lypa? Lavire! Të ma kërkosh dashurën time që e kam si sytë e ballit. Uha, s'ka të zëtë si Boj nonë, që bu në lodhe. O, që djali jem, që po çfarë lodhmi, të t'japëm shë që jem të bo, a u lodhe. Allah e pas ke ndrejsh, po pim qaj. Pi djeshit ku ndosh me t'vet diçka. Qka djali jem? Valloj nonë, po ta me t'vet, a fluturojnë engjujt? Po djali jem fluturojnë engjujt, pse po më vet? Po valloj nonë, e niva këtë burrin tënë, këtë farë baloshin, e veta të i thonë soj pasur se stre, atë kam engjujt. E ti për qata po më vet mua fluturojnë engjujt a? Po e tyve për qata. Hajt se sheh sot ma vonë, a fluturojnë engjujt djali jem. Ku po shkon, Lino, ku po shkon? Po du me shku deri në qytet djali jem, pse? Pse në qytet? M'ja ble burrit tem një dhuratë. Për çka më në dhuratë, pa i burrit s'e ka ditëlindjen? O, e ka, e s'e ka ditëlindjen një dhuratë të fundit ka me pas prej meje. E hajt çfarë dhurate, nënë? Djali jem, a i ke pa do asi krevata i kum pa nëpër filma, Po. që si t'ja ngjesin njerëzve, ja u qesin sytë duq. E një qasi po du m'ja ble. Po pse be nonë me shku me dalë më harxhit pa lidhje? Pse? Po i nona i çdo kravat edhe kravat e thjesht me konë veç ashtë rëngon fort, e edhe ja qet sytë duq vetë ajo. O, qa ke një djali jem, bravo të kup, bile mi kursej edhe 10 euro. Edhe nonë, pej që na la baba, të kum thonë mos u marto, ti apet u martove. E po bre djali jem po, unë e meta vetë veç me ty, qysh me të rrit? Tani meta gru e re, pa burr, ti pe di tash. Po i nonë, po vjen kjo pastruse e re. Kush Engjëllusha? Që tash të sheh djali jem, qysh kanë me fluturu engjëjt. Haj nonë, që mu knaq të po grushta masiv. Eh. Përshëndetje. Hajde Engjëll. O, nuk e kam emrin Enxhull, po Lira. Po nime. Po. E pse moj burri jem po t'thirr ty Enxhullush? Po ça di unë gabimisht se nuk është tu ma ditë emrin, po ma harron. Pa afromu pak të këqyri. Po. Sho more ça je tu bo? No! Çka? Se pe rreh Enxhullushen. Edhe ti pe din Enxhullushen a? Po, po ko me të myt babi tu t'rreh. U, babi, e të Sho more, sho ma je normal? Hajde flutura, o flutura. Po çka flutura me more ato? Flutura. Hajde flutura qëtasht. Flutura, flutura. U, non hekaton, bile bash vetë me vetë e thejsh aty, 40 burra me t'i qitë, t'i rrotullon pa pik problem. Jo që i rrotulloj djali jem, po i shashtri si krejt. Një me po fluturojshin këto engjëllushat si surra. Kurgjo sorra djali jem, qka ka me fluturu sorrane? Po quhaj që këbima qatë krevot U ti. kry non, që me Qu ne. quhajt ma shpejt, gutu, gutu, gutu. Qe po vjen sorrone njëherë. Shpejt, o blen, shpejt, gutu. Që non, që non, merra. Qështu djali jem ishte ndreqëm, qështu duket si dhurat. O, mirë dita familje e dashur. A si pas ka ardhë pastrusja sada? Kush Engjëllusha? Engjëllusha, pse Engjëllusha ka emrin a? Po se e kish gjetë një kumar tri e ja kish ndërru emnin. Bëll mirë, bëll emën të mirë i pas kanë gjitë. Edhe kumarës ja ka pru një dhurat, një krevat. E pse dhuratën e kumarës e ka pru këtu te na? Jo te na, po për ty është dhurata, merre provoje. Jo, mërë vës, pe provoj, pe së është, unë s'jam kumara e saj, që, po çfarë provu me? Pe provon edhe mirë, shty pak djali jem. Ja me qef e ja me zaj. Po ai gru, unë një herë mas pari s'në gjes krevata, po çka je tu bo? Po, edhe plus s'është krevata jem, është e ati kumarës. Po, Shtëra ma fort non se alo, se nesër më do qovë. ku më është ngudisa ti të qove djali jem? Vallaj non, qëtash po më duket, ju do qavën. Oh, hajde, hajde. Ma vallahi ju do qava djali jem sytë. Ai gru, sa burra i ke vra që është para meje bre. Ti je i pari edhe i mrami. Ani motra, përshëndesëm. Hajde motër, kaloni mirë, e udha marë, për çka të ka thërëm? Pa mos ta një motër na mujt një altë t'jena tu shkua ma të thirri për gjithë Për shka. gjithë çka. Dhondër, udha marë, edhe këqyre motrën se ta fshin hallko. Jo, bre, çfarë të fshimi? Ka me këshyrë si sytë e ballit, po ko është me mu, po çfarë të fshimi? Hajde. Ajo mos harro, motër ti për gjithë çka thërëm, një mis me fluturu ti thërëm. Pa një bre motër se për qef jena tu shku. Po, Hajde hajde, se veç thirre, kënash. rahat. Edhe unë ty fort du, po rahat rre. Hajde, kaloni mirë. Kjo s'bohet rahat tash. Ja, mëre qëshja. Kena mu knaq. Allah, i bre gru. Asha zotën, për mu knaq, po shkojmë na dhe... Qantën, qantën këtë pekshtën. Që, jo, veç ti që tu. Ani. Se s'to shkërkosh. Hajde. Na qonën dhe qeli. Hajde. Faleminderit. Një ma pak. Opa. Qa është? Eh, Opa. Hajde, rruga, hajde. Au, kena mu knaq, a? E dot, po t'thirr motra molle. A, ma shpirt, faleminderit. S'ka pësen. Alo, motër? Alo, i motër. Qysh po kaloni? A u vendos në hotel? Po, po, motër, u vendosëm me një hotel super luksoz, po katastrof jena tu kalu. Po, në i motër se si në mal, si në deti, si ku dush, ju tri jeni knashni. Po çfarë të kënaqshme bre, na kanë hi tre mangupa, mu më kanë dhunu, e burrin ma kanë rreh, ma kanë sakatu, i mshojshin sa ç'mojshin. Kuku, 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 a i thirrët policinë? Po qysh nuk e thirrëm, e thirrëm e si i kryn hesapet e veta. E çka thanë policia? Po çka kanë me thonë oj motër, i murën shënimet edhe shkun. E çka jeni tu bo tash? E tash motër po ndrrojmë ven se këtu nuk ka mo siguri. Ani, ani, po unë ju kisha thonë mu kthy në shpi, po apet ju bëni ça doni. Jo, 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 na mu kthy hiç. Po n'mujt mjaltit moj kena ardhë, kem ardhë mu knaq. Ani bre motër runu sa t'moni edhe knaqnu. Hajt motër! Hajde ton. E, si zona. Me 200 euro e orë ndeti. A jo, bre. I ki paret? O paret i kum pagu ma herët. O ma herët bre i kum pagu se boll shumë pata valla. Sa i pote? O i kum pas 2000. Ah, Me kanë marrë ma herët, me kanë marrë. Kush t'i ka marrë? As di bre të si ju kem qështu. Që bo, a? Po, Që na kena? po, tre kem, po, a ketë edhe ju tre? Tre. E ku me bra i treti? A e meta te, te gruja jote. A të marrë gruna. Oh, të ta sus. Allah, si ishi burrat mira. Po si jem pro. Se me pas në rubre i tro, atë ato me rehe, po e veç para dy ditë ato e, mu më rret, tash apet, oh. Ku rehet pehria, bre. E, mirë, e ki, Ku rehet pehria, pehria dihet për çka. Unë që shëtu e prit e gru se edhe grun ta bim, që shëtu. Yani, e ku po shkoni ju të? Na po shkojmë tash, det na vjerani. Qa edhe ju dëni me reha. Po, vallai me rehja, po me knos. Oh. Qa u bë more me këtë motër tem që dhet herë të e thirrë. Mja thirra të veçeli një herë me këshyrë që jam të bë. Alo, Allah. qa u bë bre ku e kam atë motër që sa të e thirrë në telefon, ku jeni? Oh, motra, s'ka vakt me ta qirë se është në zonë, bre. Po apet mangupat ju dolën a? A na dëllën mangupat, apet, a hic ishin burrat mirë. Ato edhe në mua apet më rehen. A heq ata pisa s'pe ndrojshin stilin a? Ty më të dhunu ato me rebile? Hic ishin burrat mirë, me hic s'pe ndrojnë. Veç mu po më rehen ato. Oh, Allah më kanë bo, bre. Oh, aj, se kur të lirohet thret aja vetë. Hajde të mire. E pse ma mshove? Se ta mshova, kafe po pin për veti, po? A nonës teme nuk ja ke qitë në sabah? Ja kom qitë, more. Ja ke qitë? ja ke qitë? O, qyqe, pas në harru me qitë sheqer. E, pa pikë sheqeri ja ke qitë, nona se në kapije, e tani, u qyqe, se po ma mshan. Qysh mos më ta mshu? Nonës në sabah ti e din që nona ka qef me pi kafe. Ti që të shpulla, heq nuk pinol. Jo s'pinoli, valla se pe lyp, bile ti çdo sabah i lyp ka tri shpulla, edhe mos me ditu në që ki bo naj sherr, ti e din që e ki bo naj... O, sill, be, sill, me që po munesh. Po mu Me që ka me morë edhe mu dita jem. Ty ka me të ardhë dita jote, Po. ja ti bet ka ardhë. Oj, non, ta plotësova dëshirën! Va kqyrëm një herë në sy, se për nonën e pota, so m'ja plotësu dëshirën. Dhe shnet. Që tashti, që tashti të kallzën e ty me shnet ty dhe nënës tone, se pa qunë quzë këty be në losha. Alo? Policia? Po, policia. A ka mundësi me raportu një dhunë n'familje? Patjetër, veç urdhno. Po më rëmëso se shuplaka të më rreh. Po mirë, kush po të rreh? Edhe krejt ekipet sot i kem të zona. Krejt ekipet i keni të zona? Krejt janë shku, veç një femën detektive është. Një detektive? Po. Ku, ku anë edhe femën, koka? Femën po shumë e zoja është. Ani, ani, hajt çone. Ku me ta çu? Te shpia e Fizës. Qitash ta çoj mos ki gajle, veç prite. Se ty be, në të më kerreti mo. Përshëndetje. Përshëndetje. A është Fiza këto? Po, këtu është. A muj me ardhë, ti nga marrë me to? Hajde urdhën. A e ti? Po, po, që, në oborr është. Ku, ku erdhë? Pasha Zotin. Pasa truha më i të këka. Qysh je? A je mirë, Liridona? Shëndetje. Uj gru, pa hiç s'u gëzove që t'erdh shoqja? Kush po të thotë ty që jam shoqja? Qitash e merre vesh ti kush o kjo. Kush je ti meqë ra fjala? Unë jam detektive e shërbimit policor të Kosovës. Liridona Shehu. A, mirë, më falni pra, vazhdoni. Jo, jo, ti këtu me nejt. Këtu, këtu, më duhesh këtu mu. E çfarë ankese pate ti? O, që ky burri jem, ka po sillet po më rreh. Pse pe rreh? Ja, be veç një, një, një shapull ja dhash, një. Jo një, po pesë shpulla veç sot m'i ka dhonë. Pesë shpulla? Po ti koke dhunus i keq, bre. A ja, ja, dhunus i keq, nuk jam. Pa i pesë shpulla, po të vogla e kom bo. Dhunus shumë i keq është ky pis. Edhe grun e parë qështu e ka rreh, e tani kërk e mbiruc u shkue. Gruaja e parë nuk më dojke. Nuk më dojke edhe ja futa boks. Ku? Si kum ra boks, ka ra me kry në tavolinë, tani më çun në burg, po u sjellsha mirë edhe e panë që aksidentalisht pa dashje, i majta në 3 vjet edhe më shumë. Jo, ko halo! Fol, çka ka tjetër? Ky masi u dol pi burgut, u martu apet me grun e dytë. Edhe ato e ka rreh. Nokaut klasik e ka qitë. Boks edhe ato, a? Boks, Se kjo e dyta, kjo, kjo më dojke mu, po une nuk e dojsha ato. Nuk e dojsha hiç, e m'u bo bajat e i rash boks. Tani, më qunë edhe një tri vjet tjera në burg. E kjo gruja e tretë çka të bani? Kjo gruja e tretë, kjo, kjo m'i qitke nanës kafe pa sheqer. Ma i thojke nanën. E ti vjehrrës kafen pa sheqer pja qet, a? Po ani de, Sot jom habit pa sheqer ja kom qitë. S'u bo name. Hajde të kallzoj qysh duhesh me ja qit vjehrrës kafen. E o dora të lumtë bre ti zonja detektive se ti pe, pe zbatojshe ligjin 100%. Ti dilëm jashtë, unë e di a e zbatoj a s'e zbatoj këtu. Dilëm jashtë, ik, ik! Vazhdo ti, vazhdo! Dilëm jashtë! Oj ti, polica, detektiva, çka mu ti njesën civil koke, pse ma mshove? A me çka e thiv, se e poshtër ishe ti, me burrin tem tu dalë nëpër motele aty. Mshilje moj koje se me bo me na një na myt krejt. A ma jep besën që s'ki me dalë mo? Ani s'dal mo. Ani. Oh, Blen! O, fal bre. Ku e ki babën? O, në punë, në punë, ku ka me konë tjetër? E nanën? Edhe ajo në punë, në duket, a mos më vet mo për të. Oh, e Blen! O, fal. O, ma që dhe u djali jem se u thova. O, ty, ben ta qita. Oj gjyshe, a s'pe sheh që buzë e bu në Facebookun, a? S'muj me ta pru. Osman! Po gjyshe. A po ma bjen dhe u djali jem. Ty be ta qita. Ane bre ane. O, Blime! Fal. O, shko bëna një kekër, se mu do kryt për dhimte. Po, zot i madh, po plakë e mërzitshme je, a? O, hani. Ane bre, ane, o. Ah, Osman! Po, gjyshe. A t'na bjen një kërkakë në frigorifer? Ju. Oh. E ti e blin e t'ma bjen? O, s'ka, nuk ka kërkakull, e kom pi krejtën, e s'ka. E shnaj pa ko? O, s'ka, hiç sen nuk ka. Oh. Oh. Oh, blin. He? A po afrohesh nga SPD? PD se po të loj amanet. Jo be se s'des ti çfarë. Eh, ndënë mirë çka pje them. O, afrohen e brese. Eh, i kam një tri villa. Eh, dashtolla me lëfe, me dhene me dhime. Edhe, një, 3 milion euro. Jo, 3 milion dollar vlerë. E po du me ja vlonë. Ku i ki be ato ti që s'pe di shumë na? Oh, këshirë në Facebook që aty. Oh, po kur s'kam me konë juvet. Deq, plakë e keqe.